Diktatori rus Vladimir Putin do të jetë dëshpëruar të qëndrojë në pushtet nga Afrika se çfarë mund të bëjë pasardhësi i tij, thotë ish generali i lartë amerikan Jack Kane, shkruan Daily Mail. Në sallat e thella të politikës ruse të pushtetit ku ai nuk mund të mbështetet te sundimi i ligjit dhe institucionet e qeverisë për ta mbrojtur atë, Vladimir Putin mund të jetë në rrezik real nga figura të larta ushtarake dhe të sigurisë lidhur me performancën katastrofike të Rusisë në pushtimin e Ukrainës. Generali Jack Kane beson se Putini, i cili raportohet se është në gjendje të rëndë shëndetësore, do të bëjë çdo gjë për të qëndruar në pushtet pasi të zbulojë se kafshimi që ka marrë nga Ukraina mund të jetë më shumë se sa mund të përtyp. Ai do të bëjë gjithçka për të qëndruar në pushtet. Ai e di mirë se një pasardhës që nuk pajtohet me të mund të nënkuptojë vdekjen e tij, thot generali. Me përpjekjet ruse të luftës që lëkunden dhe dështojnë çdo ditë pak më shumë, presioni gjithnjë e më i madh i bëhet Putinit për të arritur një sukses të prekshëm dhe për të shmangur silovikët e fuqishëm dhe agresiv ose bllokun e sigurisë së ish oficerëve të KGB-s. Ata thuhet se fajsojnë presidentin rus, i cili mendohet se do të planifikohet për një operacion të kancerit në të ardhmen e afërt për dështimin e turpshëm në përpjekjen për të marrë Kievin dhe të rrëhiqen nga veriu i Ukrainës. Ai ende dëshiron të marrë vendin, të rrëzojë regjimin dhe unë e marr seriozisht Putinin, vazhdoi generali Kane për Fox Business. Mendoj se shumë prej nesh e kanë zbritur ato për disa vite, por ai ka të bëjë me kthimin në perandorin ruse. Unë mendoj se përsa kohë ai është në pushtet, ai do të jetë në ndjekje të tij. Ai nuk ka të ardhme për të qenit presidenti i Rusisë, ky është një fakt. Udhëheqësit rus kanë një histori të përzier të mbietesës së humbjes së pushtetit në një vend ku normat demokratike nuk kanë zënë kurrënj. Vet Putin ishte i respektueshëm për paraardhësin e tij Boris Yeltsin, duke refuzuar ta ndiqte penalisht për akuzat e ndryshme të korrupsionit që e rrethuan atë dhe vajzën e tij që nga koha e tij në pushtet. Ai thuhet se do t'ia dorëzoj sundimin e luftës kreut të Këshillit të Sigurimit të Linjës së Ashpër dhe i shefit të Shërbimit Federal të Sigurisë Nikolaj Patrushev ndërsa ai është nën thik. Në të njëjtën kohë spioni i lartë ushtarak i Ukrainës ka sugjeruar se e vetmja mënyrë se si Rusia do të ndaloj pushtimin e saj brutal është nëse Vladimir Putin vdes. Kirilo Budanov thotë se është jo reale të pritet që Kremlini të tërheqë plotësisht forcat e tij nga Ukraina. Kur u pyet nëse Putini mund të jetë fund luftës gjallë, ai tha për The New Voice of Ukraine: "Ti lëm atij një mënyrë për të tërhequr është një nga strategjitë, por është pothuajse jo reale." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.